Mirë, jemi këtu në studio dashumi që do diskutojmë tashmë, do të jemi në studio në fakt me një diskutim interesant ku pak ditë më parë sigurisht është miratuar ndryshimi i ri në kodin rrugor. Do diskutojmë sot mbi efektivitetin e ndryshimeve në kodin rrugor, si dhe mbi penalitetet që do të kenë shkelci. Do të kemi sot në studio zotin Bledi Goxha, drejtori i drejtorisë së përgjithshme të shërbimeve të transportit rrugor. Mirëmëngjes dhe mirëserdhë. Mirëmëngjes, zotë Goxha. Faleminderit ju. Gjithnjë kemi diskutuar për efektivitetin që ka ndryshime të her pas hershme që i bëhen kodit rrugor, me gjitha të nëse flasim për këto të fundit, do të sjellë një farë përmirësimin, përdorimin e rrugve? Atëherë, kodi rrugor si kuadër në Republikën e Shqipërisë, vite për parë, është marë pothuajse motamon nga shëmbulli italian. Këto copy-paste si modele, nuk janë modele shumë që ndryshme në shumë vënde, kjo sepse kontekstet ndryshojnë. Kemi vërë shumë problematika, na është dashur në vitin 2021 të bërim ndryshime që ishin dhe rregullatore, sqaruese, rregulluese, si më thënë ndreqje të vogla në kodin rrugor, edhe masa ashpërsime të tjera në maj të vitit 2021 ku bëmë edhe ndryshimet në ciklin e kolaudimit e ndryshime të tjera. Arsyeja sepse kësaj herë u veprua me një shpejtësim më të madhe dhe në një numër të vogël është ndryshimesh, është sepse kjo lloj pakete ndryshimesh vetëm kur vjen në bashkëpunim me 1-2 deputet, siç është rasti i zotit Balla dhe i 2 deputetëve nga krau opozitar, u zgjod si rrugë për të arritur më shpejt në verën e vitit kaluar në disa ndryshime, për ndryshe nuk lejon, si më thënë, praktika parlamentare nuk lejon që të kishte një ndërhyrje kuadër më të gjerë. Të gjithë së bashku një zëri kemi thënë që edhe në parlament kemi diskutuar, po edhe me specialistë që koha po ecë shumë shpejt, zhvillimet teknologjike, zhvillimet në përgjithësi në qarkullim, mobilitet, ecë me shpejtësi të papar, kodi është shumë mbrapa në moshën e vetë, në konceptet që kodi sjell, po themi, dy dekada për para, dhe ka arë koha për një studim, për një analizim më të fort, për një kod më dinamik, më aktiv, më i lexueshëm, si më thënë, dhe i zbatueshëm, në raport jo vetëm me drejtuesin e mjetit, por në përgjithësi me mobilitetin, mungojnë shumë pjesë i lidhur me këmbësorin, mungojnë pjesë i lidhur me përdorimin e rrugës, jo vetëm si drejtues mjeti. Edhe pasagerët janë të çliruar ende nga në kodin ton nga shumë përgjithësi që kanë. Në përgjithësi pra kodi do prekur edhe një herë, por kjo nuk është një gjë që bëhet me një shpejtësi disa mujore siç ishin këto ndryshime, është një gjë që do doj ndoshta një punë 1-2 vjeçare për të bërë një kuadër të ri të megjithatë zoti Gonxha janë për të përgjigjur ndryshimet trafikut. Janë për të përgjigjur ndryshimet që janë në fakt që u bën, ndoshta janë edhe të vonuara, të paktën nëse referohemi njëri prej ndryshimeve që cilësohet ndoshta si më i rëndësishëm, siç është pikërisht le të themi për gjithë ata që marrin patentën për herë të parë, rëdhënia për të pasur mundësi të japin një makine e cila nuk i kalon një numër të caktuar kilovatësh, pra me fuqi të reduktuar. Dhe kjo është ndoshta ndryhyrja më e rëndësishme që është bërë ndonjëherë. Është ka pas debateve në komisione, ne propozimi jon në fakt propozimi ishte i përbashkët, ishte ju thash me zotin Balla si krye parlamentar, si kryetar i grupit parlamentar të PS-s, i cili shtyu disa prej këtyre shqetësimeve që ishin dhe publike, po edhe të ndarë me DPSHR-n. Nga ana jonë e vëmë dispozicion të gjithë minusin në buxhet i DPSHR-a do ketë, që është një faktor që duhet përmendur. Ishte koha vërtet për shumë prej tyre, po ishte edhe koha që DPSHR mund ta përballonte këtë lloj minusin në buxhet, sepse bëhet fjalë për miliona euro që do të mungojnë në arkat e DPSHR-s që mund t'i bëjmë tani si ndihmë ndaj qytetarëve, nuk i bënim dot para 4 vjetëve. Ne sot jemi më të konsoliduar, kemi mbaruar me një pjesë madhe të investimeve, kështu që bashkë me parlamentarët ndam edhe kapacitetet tona, po edhe sa ishte hapësira që mund të ndihmonim, natyrisht e bëmë me tërbindjen tonë që cikli i rinovimeve dhe i afateve duhet ndryshojë. Sa i përket të rinjve në timon, statistikisht shifrat janë dhe vijojnë të jenë pozitive. Ne kemi 33% më pak aksidente nga të sapo patenturat, ose po themi deri në moshën 25 vjeç, se sa në vitin 2018. Ka oscilacione, mund të ketë një muaj dy që kërcasin, por në përgjithësi shifrat janë të qëndrueshme. Ama ndërkohë rritja e flotës, rritja e numrit drejtuesve të mjeteve që vijon me rreth 50-60.000 mjete në vit dhe me 50-60.000 drejtues mjetesh në vit, jo të gjithë marrin automjet natyrisht, se ka edhe njerëz që marrin leje drejtimin se ju duhet ta kenë për mund edhe të studiojnë, mund të hikin, mund të vinë, mund të përdorin makina me qira, mund të jenë edhe njerëz që punojnë, nuk i kanë mjetet e tyre. Pra, jo domosdoshmërisht janë timon të nesër. Janë timon, por kemi shifrën tjetër që janë rreth 50.000 mjete, të cilat i shtojnë flotës çdo vit, minus rreth një 5.000 që janë mjetet që dalin në vit nga qarkullimi,
Pra kemi një 45.000 mjetë të cilat i shtojnë flotës, cilat paguajnë taksa, cilat janë aktive. Pra, në të njëjtat rrugë, po thujse në të njëjtat sipërfaqe dhe kilometra katror, si më thënë që ne lëvizim, për jashtuar të lëvizjeve jashtë shtetit që ne mund t'i bëjmë më të shpeshta, ne kemi shumë më tepër përdorës rrugë. Ndërkohë kemi shumë më tepër pedalues, ne kemi shumë më tepër këmbësorë në qytetet urbane, të cilët janë, ju i keni parë videot, i keni parë klipet se çfarë mishmashi është në kryqëzime. Edhe nuk është vetëm çështje drejtuesi mjetesh shpesh. Kemi aty dhe në shifrat e para të janar shkurtit kemi 24% të aksidenteve të ndodhura me shkak direkt këmbësorit, pra sjelljen e këmbësorit, mosveshjen me fosforeshente, daljen nga buar, hyrjen vende pa vend, ose pedalues cilët presin rrugën natën të pandriçuar, pa kask, rrezime me mungesë kaske në kokë dhe për këtë arsye plagosje të rënda. Ne kemi një shqetësim i cili është konstant. Është edhe një shqetësim tjetër që më qenë se ndaluam te kjo pjesë, si kundër janë drejtuesit e bicikletave, motorëve, ciklomotorëve, janë dhe drejtuesit monopatinëve, të cilët përveç se kaskës, skuterave, si si quajmë. Përveç se kaskës, i lek fosforeshent, jo, por në shumicën e rasteve hyn dhe kundra vajte. Do të merret ndonjë mask pikërisht për këto përdorues të rrugës. Ju thashë kërkohet një ndryrje pak më, si më thënë, duhet të jetë një ndryrje pak më fortë edhe ligjore. Në kod ka disa gjëra specifikuara, ka një VKM 153 rregullore kod dërgore, e cila ajo specifikon, ne kemi bërë përmirësime edhe në këtë aspekt në vitin 2021. Kemi një vështirësi nga ana policisë, duhet ta themi, nuk e mbarova fjalën e fundit kjo që duhet të thoj, mm-hmm. Çfarë që shqetësimi pse ndryrja vijon nga ana jon, pse ne merrem me gjithë masat, sepse totali i kostos vjetore, viti 2022, 403 milion dolar, logaritet që t'jen pasojat nga fatalitetet dhe nga, si më thëmë, pasojat në social-ekonomike që vinë nga aksidentet, po jo vetëm në infrastrukturë, po edhe në familje, në humbjet që këto familje pësojnë, në dëmet që ne kemi në infrastrukturën tonë, cilat jo gjithmonë riparohen nga siguracionet. Pra, kjo kosto e madhe, kjo faturë e madhe, edhe pse statistikat janë pozitive, duke menduar që çfarë na pret, që ne jemi duke shkuar në 300 mjete për 1000 banor, po grekët fshin janë në 600-700 mjete për 1000 banor, po rritë gjithashtu Ballkani, Europa ka kapur pothuajse 1000 për 1000 banor, Amerika është 1000 për 1000 banor, pra duke ditur se çfarë na pret, duhet marrë masa tani për disa vite më vonë që do na vinë me probleme më të mëdha. Pra nuk mund të lëmë që problemet na ndodhin vetëm dhe ne merrem me to. Në këtë aspekt, domethënë, tema është shumë e nxehtë. Sjellja në rrugë është edhe një reflektim i një situate psikike ndonjëherë, edhe sociale, edhe të gjendjes, edhe të mënyrës së raporteve që ne kemi në shoqëri, ne kemi një egërsi të madhe. Ne kemi një egërsi të madhe, sidomos edhe kohët e fundit konfliktualiteti, në përgjithësi ndihet më njëherë. Ju mundtoni s'ka se si ndihet. Mënyra se si ne dalim në mëngjes nga shtëpia reflektohet shumë edhe në timon, reflektohet në rrugë. Pa diskutim. Edhe kjo sjell një agresivitet të madh, një vetgjyqësi e kemi thënë në mos respektimin e përparësive, në mos respektimin e sinjalistikës. Kemi edhe një problem të madh si vend, më fal, në mentalitetin tonë Ballkana, si edhe po të jemi shofer të mirë. Kur na dhunojnë në rrugë, ne duam ta kmerremi. Në përgjithësi, dhe kjo është një gjë që ndodh, është njerëzore. Pra, domethënë shëmbulli i keq bëhet menjëherë një moment për të korrigjuar nga ne vetë në rrugë. Edhe ne bëjmë një sjellje edhe ndonjëherë më të keqe se ai personi që na ka që na sjell keq në rrugë. Pra, kemi një problem të madh me sjelljen dhe jemi kthyer pastaj me Ministrinë e Arsimit sapo mbyllëm kurrikulën, ndryrën në kurrikulën e të gjitha klasave. Pra, nga e para në 12-ën, të gjitha klasat e fillores dhe të 8 vjeçares, pra dhe të derisa shkon në derisa bën 18 vjeç, do të kenë një program shumë herë më dinamik, shumë herë më të integruar, shumë herë më të homologuar dhe të njësuar me materialet e Bashkimit Evropian. Kemi bërë gati materialet, po punohet me agjencinë. Do kemi mundësi që edhe këto të diskutojmë në vazhdimsi, botime. Po vetëm një detaj duhet ta prekim zoti Gonxha, me ndryshimet e reja të cilat janë parashikuar në kodin rrugor, theksohet se drejtuesit e rinj të mjeteve deri në 2 vitet e para, pra pas marrjes së lejes së drejtimit, do të kenë një kategori caktuar të automjeteve që duhet ngasë. Në fakt ne donim të ishte 3, por parlamenti, komisioni vendosi 2. Dakor, por që jemi më konkretë të kuptojmë pse është ndryshuar termi nga kuaj fuqi në kilovat. Si ta kuptoj? Po, sepse matja bëhet me fuqinë e mjetit dhe me peshën e mjetit. Kjo është matja më e drejtë. Nëse do të merreshim me kuaj fuqi apo me aspekte të tjera do të ngatrohoshim, do të isha më vështirë për të llogaritur. Për një shembull të qartë, për ata që duan dhe që janë kurioz se si ta llogarisin të gjë,
Natyrisht nuk do të bëhet fjalë këtu për ndalesa në rrugë nga pamja apo nga mosha. Do jetë në rast se ndalohesh se ke bërë një shkelje, pra gjithmonë prioritet kanë ata që bëjnë kundravajtje në kuptimin e ndalimit nga policia, dhe në rast se do jesh dhe i sapo patentuar pastaj pasi të kapësh në shkelje, dhe në rast se do jesh me mjetin e gabuar që nuk lejohet që të jesh në rrugë, në rast se e kapur duke ecur shpejt për shkakun, atëherë do të kesh masa shumë të rënda deri në humbjen e leje drejtimit, sepse të konsiderohet sikur je në rrugë pa leje drejtimi. Pa. Pra, është praktikisht sigurisht duke i dhënë mjetit pa leje drejtimi, sepse është mjeti. Siç ka qenë ligji pikërisht edhe për motorët, të cilët edhe pse mund të ishin 600 kubik, mund të ishin 35 kW dhe nuk lejoi nëse nuk kishte mbushur moshën e saktë. Dhe duke qenë se ka mjete të cilat janë të rënda, dhe kjo i ngadalson ata në marrjen e shpejtësisë, apo duke qenë se janë ka mjete që janë shumë të lehta në peshë, por kanë motor të fuqishëm dhe kjo i ndihmon ata në marrjen e shpejtësisë, për gjetur raportin e drejtë është vendosur ai limit në 55 kW ton. Dhe në 65 kW për mjetet me bateri. Llogaria është e thjeshtë, është pesha e mjetit plus një mesatare e shoferit 75 kg, po themi shembull 1300 kg është mjeti me gjithë shoferin, pjesëtim për 1000 del masa e mjetit në ton, po themi 1.3 është masa juaj, hapni lejen e qarkullimit lexoni kilovatët tuaja, nëse për shembull ato janë të themi ku diun 70, pjesëtim për masën që është 1.3, ju del një për shembull 60 kW për ton. Ky mjet është i lejuar të qarkulloj në rast se është një mjet hibrid elektrik dhe me bateri për kategorinë 65 kW për ton. Pra, gjithmonë masa, pjesëtim për 1000 për nxjerr masën për ton, kilovatët që keni leje, pjesëtojnë me masën për ton, me këtë shifër që ju del, do ju dali saksisht, pra edhe policisë në llogaritje dhe juve, në kemi edhe një konfigurator, kalkulator, themi në websajtin ton, që është duke u përgatitur që qytetarët mund ta kenë kollaj dhe të vënë qoftë targën në rast se është regjistruar mjeti, shasi nëse duan të vënë shasi apo mund të vënë këto dy të dhëna dhe të bëjmë pjesëtimin dhe të dalë që lejo ose jo në mënyrë që ata të jenë të informuar. Kujdes, ligji nuk ka prapa veprim, ne nuk mund të prapa veprojmë tek ata që kanë marrë leje drejtimi përpara dhe janë në përmbylljen e fazës 2 vjeçare, por ata do të ndalohen të japin mjeteve të cilat nuk i posedojnë sot. Pra nëse ata janë në rrugë dhe posedojnë një mjet që kanë blerë përpara, në emrin e tyre dhe kjo provohet që është e kaluar në pronësinë e tyre, ata do të lejohet sepse nuk i ka ky ligj. Të tjerë, cilët janë më mbrapa dhe do blejnë nesër një mjet më të fuqishëm se sa. Fuqi. Fuqi sapo të firmosen nga presidenti Begaj, pra ato 15 ditët janë duke u mbyllur dhe besoj që do jetë më njëherë. Dhe mendoni se do të ndikojë në reduktimin e aksidenteve të paktën atyre me shpejtësi të lartë dhe te ky target group moshe që ne flasim. Ju siguroj që nëse do donim, një ditë mbase duhet bërë një maraton për sigurinë rrugore. Do ishim jo nesër në mëngjes, por pas nesër mëngjes dhe pasi pas nesër mëngjes duke mos mbaruar së foluri se sa janë faktorët që do të bënin gjitha bashkë shifra të sigurta. Është një botë, është një temë, është një sektor i cili ndikohet aq shumë nga aq shumë faktor, ndonjëherë edhe të padukshëm në rrugë, saqë shpesh nuk e imagjinojmë. Ju thash disa për kryesore, pra baza kryesore, sjellja jon, kultura, ne kishim rastin e disa aksidenteve të rënda në mars, ku kishim nga marrja e mjetit nga prindi i cili ishte vetë pa leje drejtimi, se e kishte marrë policia, ishte kapur edhe me alkol, ishte kapur dhe duke i dhënë pa leje drejtimi mjetit. Dhe fëmia mori mjetin e prindit pa leje drejtimi, u aksidentua vdiq pasagjeri që ishte bashkë me fëmijën e tij në dibër. Ne kemi rastin e një gruaje që e kam përmendur në Kavaj ku nuk ka asnjë lloj shenje mbrojtje, mase, bariere, një shteg, një kalim, një kanal me ujë në një fshat, në një vend. Ne duhet të kuptojmë që, si më thënë, territori, habitati rrugor është më i rrezikshmi dhe përbën rreth gati 30% jo vetëm kuletës son, po edhe të jetës son. Pra, përveç gjumit, nga pjesa që na mbetet, pra vajtja në punë, vajtja për pazar, dalje me fëmijët, kudo, 30% e jetës son është mobilitet kryesisht makinë. Ne jemi një vend që s'kemi ende e kurudha, po punohet, dhe shpresojmë shumë që kjo do ndihmonte shumë. Për shembull, del në rrugë dhe thua aksidente rrugore, po askush nuk mendon që ne nuk kemi asnjë mjet transporti. Vendet tjera kanë shërbime transporti publik dhe metro e kurudha që janë shumë zhvilluara dhe janë shumë të avancuara dhe prandaj edhe kanë shifra më të mira të aksidenteve rrugore. Ne krahasohemi direkt me shifrën. Jo, një minutë, është gjithë ekonomia, është gjithë zhvillimi. Pra është e kaluara, është e shkuara. Në Gjermani, në Austri e tjerë ka programe ku prindrit ndihmojnë shumë. Në SBA, Mesa më tregonte, i e gëzuar se fëmia i saj nën moshën 18 vjeç mori patentën e kushtëzuar 6 mujore. Sepse atij jepet përparësi që fëmia të fillojë të lëvizë me mjet, që ndihmohet mjeti sa njerëzit kanë punë. Ora e punës atje
Allahu na ruajt si kostot. Nuk është se të ri do të njëri përpara mbrapa të marr nga shkolla të çoj dhe japin leje drejtimisht supermarkat, shtëpi, shkollë, për shembull, për fëmijën. Por është i kufizuar. Priti duhet mbushë një regjistër, duhet të firmosi në atë regjistër që ka bërë kaq orë natën, kaq orë në mjegull, kaq orë në shi. Pra ka të bëjë me një ndërgjegje. Ku ta gjejmë ne këtë lloj ndërgjegje që të jetë kaq e ngulitur tek ne? Në breza cilët ndonjëherë nuk dinë as të japin makinës fare, se prindit tanë s'kan pas makina. Pra, është një gjë që nuk krahasohet konteksti shqiptar, dhe nga pipamja e kontekstit ton, unë ju them, unë jam jo krenar, kur takoj homologët e mi, po lart, gati-gati, shkëputesh nga toka kur jeni për këto konferenca, gjëra se thonë, nuk ka mundësi, ju duhet gënjeni me statistika që keni. Ne të gjithë e dim, që ne jemi shumë, si me thënë, të shkathët, në thojza, do thoja, në kuptimin ndonjëherë, edhe të gabuar të fjalës në rrugë, ne ja dalim të kthehemi gjallë në shtëpi. Ne jemi njerëz që i mbijetojmë trafiku kaq tegër, ne ndoshta nuk do jetojmë gjatë sa gjermanët në fund të jetës ciklit ton, sepse do jemi stresuar shumë në këtë lloj trafiku, po kjo e gjitha është një lloj mbijetese, është një lloj instinkti që ne kemi. Ne kemi një të dhënë instinktive cila duhet duhet të zëvendësohet tashmë në sjellje të vërtetë, sepse ne do jemi edhe pjesë e Bashkimit Evropian. Dakor. Do vizim dhe jashtë. Pra, e thash, jemi shumë mirë në krahasim me ngavim, por sfida për para, shumë e fortë. Dhe sfida më e madhe, besoj edhe ju e aprovoni, është që të gjitha halka, strukturat të ndryshme të jenë bashkë për të përmirësuar këtë cilësi. Edhe vetë qytetari për dorus i rrugës, qoftë me automjet, qoftë edhe në këmbë, sigurisht duhet bëj detyrën e tij, por nga ana tjetër dhe struktura tjera, se ju përmendët rastin e asaj zonjës në Kavaj, për fat keq humbi jetën thjesht duke u batuar. Ka plot raste të tilla që lidhen me pakujdesi të strukturave në vite, ka vende ku edhe po ti përmendësh gjëra të tilla, thon ku më në komunë atje në po kudo ku ecet me makinë mund të ketë një tabel fare bazike të lyer edhe vet nga përgjegjësi i zonës atje që mund të jetë kujdes. Përparësia është krau tjetër, nuk ka barierë, është kaq e gjerë, ki kujdes se ka ujë. Këto gjëra bëhen edhe me drasa, nuk është e thënë që pra mund të bëhen nëse ka ndjeshmëri, nëse vlerëson jetën. Do ne nuk e shpesh këto bashkësi për këtë janë, këto krye pleq, këta, pra duhet mblidhet dhe duhet i kërkojnë këto gjëra dhe duhet i vënë. Edhe komuniteti duhet të përgjegjshëm për këtë pjesë. Morëm tani një rast si ky, ka plot raste tjera që ka abuzime nga detyrues të mjeteve në nivele që ne kemi parë në video, në TikTok. Ramet pas shumë nga ata që pam në mars, i jepni makinës me gisht. Janë njerëz që nuk se kanë problem të japin makinës timon, po janë njerëz që nuk kanë sjellje në nivelin e përgjegjësisë qytetare siç duhet. Dhe ne ndalesa jone e fundit e kontrollit për ta, me kodin rrugor aktual që kemi, është raporti mjekësor, pa psikofiziku që vjen nga raporti mjekësor. A mjafton kaq për të qenë i denjë, për të marrë detyrimin? Ndoshta jo në shumë raste, ndoshta duhet i kthehemi testeve të specializuara, ndoshta duhet kemi masa të cilat duhet jenë pas 3 herve të rënda, të humbësh për gjithmonë patentën, të kalosh në teste psikologjike, të sjellës të tjerë, testi idiotit, siç ka qenë ai testi gjerman. Do të bëhemi gati në dekadat që vijnë, pra nuk i kemi qef të masa, se nuk kemi qef fare të mendojmë që ne. Por nëse vazhdojmë me këtë ritëm do të detyrohemi të rritim. Ajo që thatë ju është një filtr plus, do ketë një filtr tjetër më të fortë, do shohim situatën, do shohim aksidentet, do shohim reagimin. Ajo që ndodhi me TikTokun ishte një gati një okay, ishte një revolucion bosh në thonjza, po themi, po sfiduan atë që publiku kundështoi. Dhe donin ta sfidonin në mënyrë halabake, po themi, me video të cilat ishin të bëra në një rreth gënjeshtër, ta vetëm për të sfiduar, si më thënë, një kundërshtim publik. Po çfarë është kjo? Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që nuk kemi bazament. Nuk kemi një rini e cila vuan nga një formim i cili mungon. Kupton? Pra, është një situatë që duhet parë më thellë, është në familje, është kulturë. Natyrisht institucionet janë ku unë bëj pjesë, edhe DPSHT-ja gjithë ne jemi përgjegjës kryesor, nuk diskutohet kjo. Po që ju thash, bëhet maksimumi. Dje kemi botuar manualin e ri të teorisë për kategorinë B që është krejtësisht i riformatuar, del në gjitha librarit, është online, i jepet gjitha autoshkollave. Ne kemi pasur mësimdhënie të çakorduar. Në Kukës mësohet ndryshe, në Konispol mësohet ndryshe. Siç ka qenë e uniformizuar. Si ti vinte drejtorit pronarit të autoshkollës, ato libra që donte të merrte në njëherë dhe në gjuhë, në njëherë dhe të përkthyer gabim, në njëherë dhe aplikacionet bëra vet, të gjitha këto kanë bërë që të ketë një kakofoni në treg. Duhet patjetër po si më thënë, situata është në drejtimin e dur. Po, sa e thuri gjitha sot, zoti Gonqa, se atërës do të kemi rast, ju ftojmë sërish e rëndjet. Është teme gjyrë, do të kemi maratonën e premtuar. Faleminderit shumë që ishit në studio. Faleminderit.